Kuvendi miratoi ligjin e ri për menaxhimin e sistemit buxhetor përmes të cilit do të bëhet më transparent menaxhimi i fondeve publike. Ministri i Financave Ridvan Bote, duke mbrojtur draftin, tha se artimi i tij u bë i domosdoshëm për të përshtatur dispozitat ligjore me reformat që janë ndërmarrë në sektorin financiar. Ligji aktual, ligji që kemi në fuqi, me gjithë përmirësimet e një pasnjëshme që janë bërë, është hartuar dhe konceptuar në një kohë kur ende nuk ishin miratuar kodi i praktikave të mira për një qeverisje transparente, qoftë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, qoftë nga OECD-ja. Njësër reformash, jam ndërmarrë vjetëveçarën e fundit, të cilat kërkonin një bazë ligjore të përshtatshme, ka qenë intencioni për të rritur transparencën e hartimit dhe përdorimit të financave të shtetit. Ministri Bode tha ndër të tjera se ligji për menaxhimin e fondeve buxhetore do të rrisë rolin e kuvendit me përfshirjen e tij në hartimin e buxhetit të shtetit e më pas në zbatimin e tij në praktikë.